do të kalojmë në një tjetër diskutim, do të flasim për SPAK, për aktivitetin e ti, për masat që janë marrë ndaj politikanëve që kanë patur pushtet të jashtëzakonshëm në vend. Gjykata ka sekuestruar pasuritë e zonjës Kryemadhi dhe nënës së saj. Si e keni parë ju këtë zhvillim? Po, është një zhvillim normal, një zhvillim që është në kompetencën e SPAK, i cili kur zhvillon hetime për veprat tila penale të rënda, si korrupsionin pasiv dhe pastrim të produkteve që rrjedhin nga një krim, si dhe kur heton mos deklarim të pasurive që ke, ose pasuri të tila që nuk justifikon me të ardhurat që realizon, do mos donë situatat të tila vendosen sekuestro. Dhe pastaj, kur përfundon hetimi, gjykimi dhe vendimarja në gjykatat me një vendim gjyqësor të formës së prerë, atëre vetë gjykata vendosë dhe konfiskimin e tyre. Ose dhe blokimin? Edhe si konfiskimin e tyre pas sekuestros, këto janë sekuestro preventive, dhe pastaja më mbrapa gjykata shprehet për këto sekuestro që ka bërë. Thot, qa do bëhet me këto asete që janë sekuestruar? Dhe kur shikon që janë kriminale, janë të pa justifikuara, nuk justifikojnë me pasurin, me të ardhurat e tua, atëre i konfiskon ato dhe i kalojnë buxhetit shtetit, ato u kalojnë shqiptarve. Dhe shqiptarët faktikisht, këtë presin më shumë, nuk presin ata u arrestua, s'u arrestua Ilir Meta apo Sali Berisha, apo familjet e tyre, pjestartë familjes tyre, ata duan që pasurit ju janë grabitur, kusaria e tyre me pasurit kombëtare duhet të vendose në vend, duhet të kthehen e të kthehen shqiptarve me qëllim që ata të paktën një pjesë të asaj, ati demit jashtëzakonshëm që kanë pësuar, ta marin, sepse atë pjesë që ata kanë harxhuar dhe kanë bërë rrushe kumbulla me shpenzime luksi në të gjithë vendet e botës edhe me një jetë të jashtëzakonshme luksi, si bie fjala ajo që e proklamon si një gjë të bukur Monika Kryemadhi, dhe që për fatin e keq ajo gazetarja që i bënte intervistën për mos i përmendur emrin për etik, vete atje dhe egzaltohet shumë nga 11 tualetet e Monikës të Gjiri Lalzit, dhe na ajo që i thot Monika, nëntë janë tonat e të miqve, se dy i kam për macet, tualete, pra në një situatë të tillë, të tëra nuk mundet të vilen, po të paktën ato që janë asete, që janë vila, që janë apartamente, që janë toka, që janë minjera, që janë llogari bankare, ndaj tyre duhet vjet dorë. SPAK-u e ka nisur me këto dy pasuri, atje tek Kodra e Diellit, po duhet të vazhdoj dhe me të tjerat. Do vazhdoj dhe me tjerat dhe jam i bindur do vazhdoj me tjerat, se nuk mund të lihet ato 15 milion euro minimumi i vilës i Gjirit Lalzit, që nuk justifikohet ato vetëm arredimi i saj i brendshëm, që është do më thënë një pasurje jashtëzakonshme, që është bërë me gjakun dhe djersën e shqiptarve, dhe jo me atë rrogën 20.000 dolar në vitë 2 këtyre të punësuarve, se nuk bënë ato me rrogë shteti, gjithë të që kanë bërë. Si kurse, do vije devor dhe jam i bindur që do shikohen edhe pasurit e tjera. Edhe ajo që Gjoja paska qenë burimi kryesor i pasurimit Ilir Metës dhe të Monika Kryemadhit, do me thënë prindrit e Monikës, do me thënë prindrit e Monikës ishin të pasur shumë, se kishin një tokë në Laprak. Kush ja dha tokën në Laprak? Ata e na Dibra, kush e morën, po e blem. Kujt ja blen këtë tokë? Aty që bën gjithë ato ndërtime edhe ja shitën njerëzve me çmimin e tregut sa frengu pulën, ajo tokë ishte shtetit. Ajo tokë ishte fermës bujqësore, shtet. Edhe duke qenë shtet, Ilir Meta si kryeministër ja dha një djali të ri që e kishte bodyguardin e tij, ja dha edhe i punonte në gard, ja dha atia gjoja ai e bleu nga shteti, por që zbleu asgjë ai, sepse s'paguaj asnjë gjë, zero pagesë, dhe pastaj nga ky gardisti toka ju shit
vjerrit edhe vjerrës Ilir Metës, dhe mbjat bazë a i ndërtoj aty atë pasurit jashtëzakonshme, edhe gjoja ajo tani që nga prona e vjerrit dhe vjerrës Ilir Metës dhe nenës dhe babajt të Monika Kryemadhit. Këto janë krimet shëmtuara, kjo është një aferë korruptive hapur, dhe ai palati gjithit duhet të konfiskohet, të sekuestrohet, dhe ata njerëzit atje që kanë paguar lekët Monikës dhe Ilirit dhe Monika duhet të paguajnë komplet lekët që u kanë dhënë, që i kanë dhënë këta qytetarë që i kanë bler ato, dhe ato lekë duhet i futen buxhetit shtetit. Si mendoni, zoti Beqiri, me deklarata e tij, zoti Meta e ka rënduar pozitën penale të zonjës Kryemadhi, e kanë fjalën që parati kishte Monika, nuk mbaj përgjegjësi se çfarë bënte ish bashkëshortja dhe ish vjera me shpenzimet, rëndohet? Po ai nuk ka faktikisht, ai duhet ishte vetë, s'kishte nevojë për postet që ka patur, nuk ishte nevojë që të kishte avokat. Duhet ishte avokat i vetvetes. Mirë po, këtu del qartë, kur e dëgjon që kur flet, atëre e nxjerr shumë thjesht konkluzionin se si arriti një njeri tillë të bësh deri presidenti i vendit. Pra, një njeri nga më mediokrit e popullit shqiptar, nga ata që as nivel mesatar, kulture dhe arsimimi nuk ka, se mund të mbarosh arsimin e lartë, por të shikon në universiteti dhe nuk vetë ti, që ta shikosh ti, ati dhe të përfitosh ti, dhe aji, do më thënë, nuk ka ditur të përfitoj në ajo shkollë që ka bërë, sepse e ka nivelin skandaloz. Aji me ato që deklaron, me ndonë se fletë bukur, po faktikisht aji e bën, e fundos vetën e vetë. E para se e pranon krimin, se në rase ty, ta pas ka bërë gruaja mos deklarimin e pasurisë edhe të shpenzimit që pas ke bërë atje të operacionit estetik, që bërë në, se estetik e shta jo, në Vjenë të Austrisë, apo në San Marino, edhe këtë mos deklarim s'ta ka bërë në regull gruaja, edhe ti ke menduar se ajo e ka bërë, po deklarimi është akt individual, a i formulari është individual, ata e bënë gjdo njëri që është objekt i LDKP-s, dhe a i e firmos me firmën e vetë ata, nuk i besoj as kuj tjetër, po edhe po i besove, përgjegjësia është 100% e jotja, se quhet deklarimi jot që ke bërë. Dhe e dyta, ti e rëndon veten në këtë drejtim, sepse tregon që veprën penale pas ke bërë bashkëpunim, se po ta thuash që unë u tregova i pakujdesshëm dhe nuk e bëra, atëre mbaroi e vetë përgjegjës, po kur thua që ja ngarkova detyrën që ta bënte gruaja këtë dhe ajo me ndërgjegje nuk e bëri një gjë të tillë, një veprim të tillë, domethënë brenda një familje, edhe kjo është një vepër penale që kryhet në bashkëpunim, edhe bashkëpunimi është rrethana rënduese në kodin penal dhe dënimi merret më i rënd kur është në bashkëpunim. Pra, është në një situatë me të vërtetë dramatike mendore, i ka patur vazhdimisht të deficienca, por problemi është tani, do më thënë, ka shkuar aq largë, sa nuk di me ç'të bëjë,